Më sot naltë. Emi ku kalon këto me skor. Va shi motrën va dridhi venin, o s'kili pec muti. Pas thuj edhe Alexis, se Alexi ti hanë majnë e karit, Alexi maksimumi e shanim në TikToker. Anxhover, edhe Alexi, mos i shtërmo turit ashtu tjerë. Anxhover, edhe Alexi, Alexi va shi Ty ty e ka, çfarë rritëm pa mu? Jo, po qa thash unë, mos thash gjë, unë thash, Të fol. Që a theje ti o kësat? mos thash gjë. Alexi maksimumi e shajnë në TikToker. Po jo, më vllai, veç Aleksin thash unë, o vlla. Ja, djali keq. Va Po shi kre, motrën, va po shi qa intrigën bone më gres me Zion? o? Po s'bëra intrigë për Po ti e përmene Zion, o shok, se unë se përmena fare, rë. Unë se përmena Aleksin fare, o shok. E përmena unë, po nuk bëra intrigë për kokë Po familjes. pra, po unë se përmena emrin e Zios fare, se futa. Aleksi thash mund t'jetë zi në herë në punë të vetë, se Bëf kancer nuk nëse kush të bëra është zi në herë. Mu bëf kancer. Pasha Allahun se kam ditë që ka Unë se qenë. përmena fare Aleksin, e ishim po E fol për një përmena unë se kat. më shkoi menja se pash ku të telefoni, e pash tu dhe më kujtu se s'dina histori. Pra po, a shef si dal unë keq, ai të kujtoj se u kam fol unë pa lerë. Unë s'përmena Jo, jo, as ai- Aleksin, as asnjëherë. Ai mendoi kështu kur theti këtë muhabet që edhe Aleksit i kanë gjujtë kështu, që është gjujt. Jo, jo i kanë gjujt. Vllai, tash, edhe Aleksi, po dhe Aleksi kujtoti se nuk është zi në herë një jetë vet, Ka grush. qenë një tregan Kosovë, Kur ka qenë një Ja vlla. qifsha familjen atij që ka bërë intrigë. Rob. Lene pra mos e të Po jo mos e se ha intrigën Aleksi, se s'është budalla Aleksi. S'është Po, intrigë o thash, kar, përmena- është fakt, a ka prek njeri Aleksin, s'është intrigë. Po bishe, për të zi në i herë dhe mund t'jetë zi Aleksi në klas teta. Gjithë 5 vjeç, 7 vjeç. Pesta, Ne, po, vit e gjove para, si tha, vit dytë. e gjove si tha Aleksi. Era kasi, i tha njoni që të bëjmë privat ky Kosaku, i përnemi emrin e njojë, se besote se ishte rreth me vërtet, me i vend që ku rreth Kosaku. E se beson Kosaku edhe ja bënja me video. Ka rreth njerëz do shoku, s'di gjë ti i karo. Po ti flet në herë si kari në bjell, ti gres, je intrigant, je busin. Te Po jam jo më intrigant. kohë të futi Aleksi. Se ke bërë mos besë, e përmena kish Aleksin këtë muhabet. Lapa, lapa, lapa. Aleksi nuk ishte fare te Tash këtë e djeg temë. bythshir, pse djeg byth aty? Hajde është pjell, rëpse se çon. Ore, bëri. E, qa një të thënë, o ti, o shoku, qa të bo, e, mos e bastardoni muhabetin, o fire, po se jena gjithë të burra, po qa një të bo, o vlla. Me rëp shpijeni tu e bastardur, kari, kari, qa një të bo, o qënë. E, ja keni shirë, o, o faje, po atur, po burr. Qa një të bo, më dha, ja shqipë, motrë, muhabet. Po ja, qo, ja, mu rëp në shpi, e, o faje. Amana, po mos ja shini motrën, mos e na gjithë të çuna se atur, po burr. Na, O ti, fire, çka keni që mos po, i bani familjes është turp. Ti burra, burra, apo ju djeg byth ai, për çfarë ju djeg? Se ka dra pikti, po Greca. Po qa, unë Aleksin o bishë, unë thash që rëp të Aleksin, po se ka thash asgjë më, po ku dëgjon, ai pse e përfshiu Aleksin këtë muhabet. Se Aleksi. O kozak, po mos e merr burra. Po jo është se u mërzita jo bishë, se unë e kam Ore, u shok mërzit- Aleksin, normal. U mërzit nga ky muhabet që thete, unë fole për TikTok, se Po gjithë vlla, thash pra, po çdo lloj njeriu dhe më gangsteri i Shqipërisë është zi herë, o vlla, në klas Po me 5, gangster, zi me herë. Ashtu, ashtu, Klas vari, 7, e klas gatrova 8. ti Gres. A kupton? Është zi ai. e gatrova bythshir, se djeg byth aty, prandaj gatrova. Jo, ore, vari kas mos ndjek bythës ka. Po për çfarë gatrova, o kar, çfarë thash? Për ku mu, vari garis. Po Çfarë mos i thash? fut njerëz në sherr, bësqim. Qa sherri futa o Po jo, ma pjek. ta sherri, s'ka lidhje me Se sherrin. po intriga, po unë intriga Apo sa. të kishte pse me e përmend O fare. kar, ma gjej që ki intrigën tu të them po. A kene mos përnen me rob ti, a kupton se ky e tha, dhe ai mund të jetë zi, tha i herë ja boni, tha. Nga tha se kam Po, rraf. këtë muhabet. Jo, po jo për ta rraf, se për ta rraf, s'tash gjë, po për të Po, zi do jetë zi më dha. I herë një jetë vetës, si su pas ka zi njeri një Po, jetë me vetës. emra, o kar, nuk është Sherr ka me hënë dhe grush, tash, si po thot. Apo folim për TikTok? Apo folim për TikTok? Mos përnen me emra, o Gres. Jo, më jo, po s'ke pse me e përfshi Zion këtu o bu. Le Po Zion. nga që për, po folim për TikTok, gjithë Jo, më TikTok- ishim të fol vesh për net 4. A kupton dhe janë gjujt shumë Jo, jo, njerëz. po ti- Po, jo, theti tash Zio nuk ti është janë gjujt, prapë po Zio nuk është gjujt, po mund të jetë zi herë një jetë vetë që nuk e dim ne. a Jo i kupton? herë, i 100 herë më vlla. Po normal është që është zi më bu. Ore, se mirë s'ka ka njeri Gres, zi, apo se po, janë zi, gangstera, janë zi njerëz kot, O jo. Gres, sot gangstera, gangstera, ku kanë qenë më të vegjël ose ku Ishim tash. ose ku në kanë hëngër edhe shpulla, sot janë dikush i njëjtë, s'ka lidhje, rrotkare. Po për Janë këtë rrot kalamaj, ka Po rrot. vllai në klas 5, në klas 6 ja shifsha motrën pra nuk Po jeni lidhje zi. më edhe më ju, edhe e. më i madh, edhe 15 vjeç, edhe 20 vjeç. Po dhe 15 vjeç e 30 vjeç jam zi unë edhe i zi këta vjeç. Veti jeni të bëjë, Do. ju ndrojmë këtë. Ne e ndrojmë këtë muhabet. Gangsterat kanë shpëtu, atentate me pluma thot njoni. TikToku njoh Aleksin personalisht edhe thash, nga që ishte puna për këta TikTokun. Ka që ishte muhabeti. Se unë kur të them Lashan, se Lashani shkon e këtë e kap zvarr në asnjë këtë. Mos mos ja fusim këtë emrin Lashani. Po tash ja, ja del si, ja del si byth shirti si Po, bari po se bëjnë trik ju, ta bi Lashanin të kapë për vesh. Po vlla, kjo është intrig, kjo që thu ti që them unë. Dema, o, fa. Ta bëjnë trik drejt për drejt. Ti ti bit përmendur në emër tash që të kap ty, është muhabet varikari. Shaka se kena shok me Gresën e me Lashan, se Lashani e shim bythën më shumë. Po e çfarë të bën e leni o çuna intriga të tjera burr. Le të rri më herë për qejf për çia rob të veshtu zi tu bo. Çfarë të bëj tipi atje mo? Bën box. Ka i ka mend ai kari. Ja si shofer kamioni. Ani mirë juve ju rrej, ja vja fuskari goj. Ti sa i lezetshëm është fajri, kur është kur është medit e thesi boksit e shan, kur vjen këtu afër rri si urt. Are thuja tash ti. O Marius, o Marius, po mos i bje më vlla mo atë Instagram të po mos e bëj bezdis që merr shtëpie. Ika vlla, nëse prish live-in. A të keqe vlla. Bëni pak like, bëni pak like, bëni pak like, like, like. O moderator, futeni pak blok tyre kush përmend emra këtu. Futeni blok, blok, direkt blok, direkt blok kush përmend Ja emra. ku më në moderator këtu më vlla. Tani e ke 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 moderator këtu ne tani. Pa i kanë ata chat karit jo, E përmend ke moderator, se asnjë s'është këtu. Ta mo beti po bëni ne ku e Kërkoj falje Aleksit, rob të nxihës. O E vlla, kam vlla, rob, nënë motër, nuk si thash asnjë gjë, rob, se s'jam rratkari, po. Isha të fol tjetër gjë, rob. O e jo, o pa blok. Gjunin për një gjë për të galeria, o çuna. A, ma futën në O njëri çuna, për ta plotësoj herë galerinë, por se kam plotësuar, rob. E ka Kur, nënë motër. Normal, i vjen. Duhen këto fatur citi, lan, vetëm ai Semi Dubai e kish plotësuar. po. Vesha ja kish qi motrën Pas ta galeria. plotësoj një herë sot Big Bang tani këtë tjetri o servi. Po kanë ngel Luana, më kare, TikToka, Universa. rob. Ore buk shkelc. Or buk shkelc je ti, mër, buk shkelc. Dhe i parë do Ata Big pio e Bang. gotë verë, të rregulloj unë ty, rob. Ti ta karin. Ja, rap, i bje këtë Instagram. Ru, Jo, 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 o zio, jo, o zio, jo, me rob shtëpie, jo. Jo, o zio, mos i lloj galerie, me rob shtëpie. Andar Kozak, ru, ru, alo. Ama, Ai latri, as i lloj galerie mos plotëson. Se Alex është, do me ta plotësu galerinë, thot. E çka është galeria? Greta, çka është galeria vëlla këtu? Galeria. Galeria është ku di gjë, një gjë këtu lart që gju, lek do me thënë, mblidhen lek bashk. Llogarita lek e parë. Lypje me stil. Ah, okay, vaj, faleminderit. Do me thënë, kur, o Meto, galeria është kështu, kur je tu lujt me dënime, ti thu, o çuna, hajde se ka këtë dënim, kur s'ke si lyp, thu, hajde plotësoni pa galeri nga pak. Ah, ha. Ose plotësu galeria, nuk e është them. stil tjetër, o Met, është tjetër kategori lipë. Ose plotësu galeria, na plasi karin. Pa jo, se galeria, o Gresa, më vdek familja në gjë për ç'është galeria. Me rëp shi, i, i merr giftet bonusin, edhe këto javore, këto gjonat, i merr më shumë giftet për kokë familjes. Ka thuarë. Po ka diçka se nuk ka kohë të zemra vllai, se se ka bë kohë TikTok, se janë Duket se për është për englishtë kjo kozak. Ua bli. Nuk e di se për çfarë është, po ka o o bro, ka lidhje kur un jam na njësh dhe ti je në D4. O mafioz. Po me gallux, po ku je mër vlla im rë? O çuna, hajde A në ke njërin ndru numra krejta rob, edhe unë sot e kam ndru numrin. rob. E, po Kam kush e nxorri shkruajt për ditë në për çdo lloj rrjeti që ke. Fire, kush e nxorri këtë Po bona me rakër. Që kërcen. Po, po ti për legend, ej. A bë numri ti, ka si bot numri ti kë A Kozak. je mirë o zemra ime? rob? Unë se kuptoj hiç fare vlla. A di ç'a bë ky kre, kre, ky o Gresa, ç'a bë Kozak, ja jep numrin kiftera dhe për respekt, i, i shpërndan shumë numri e ndron pastaj. Me rëp Po jo, se ma ke nxjerr ti or budall numrin aty ma atë ditë live, më kanë marrë lloj lloj kalamani rob. Po, e vërtet është. Ma nxorën numrin live më burr, ma ma doqe numrin. A, më se bërë ti po. E rrun Kozaki kari. Sa o telefonin ti o vllai, ç'a të tham. Lovi o diamanti. Po jeme vet me than ti rap, ata dhe shrëpta. A ke pak kar. Me i ra telefoni ti në në motër. Me qenë edhe, Greta. Gjova, me gjova. qenë edhe në varë më vdekshin rap kisha dalë. Nuk e kisha thënë. Ore, ej, Qa të thanë më vdek familje. A vlla, a ki pa kar me syze? Unë kam pa dhe kar me syze dhe kar pa syze. O, kar me syze. Erës, i ke qirë, ki vazhdu t'i vu kalame verën e këmtarve. O Zio, ta haksha zemrën, një ka të për zotin një djalë i mirë, e i veçantë, o jo Zio. O bishe, masoni, illuminat, kur i kam përmenun, illuminatat e këto, ka 8 vjet. Ti se din alfabetin, se din matematikën. Po i ka kar ku di gjo ti, po Po i qa din ti o i shkretër, ti me qim mbyll, nuk e din kush ka qim mbyll. Po i ka vari kar, Qa shumë din se ti po ta çka është iluminat, Kozak, Jashtë I er vari kar. Qa mi të Ere, dmi ka kesh nga ke qa kari, du po kam që kam. Mos e të I ere vari kar, se me ditë që tjetë tu vdek. Ti që merë me ty. O Greca, Ha, Kozak, iluminat, ah, ah, Kozak, atë bëjmë muzikë bashkë. E iluminat. bëjmë, pse jo? Bro, pse si kënë zjerë të kongët të gresër? Po do bëj, po jam të bëj edhe katër tjera, do i bëj 5, 6 do i nxjerr të gjitha bashkë. Po nxirri më bisho, më rëp shqip se si nxjerrër. Aurel, ta shifsha Sa ka shkuj familje ajo për muzikë fëmijë, 600 poste. Ha? E besa ka shkuar muzika parë 600 poste. 600. Dhe nama të kangë, bur vari kangë. Thonë kote bur lat numër, bur ku iri për kongë, i më ka lëmi gjithë TikTok. Nëse e kisha pa kongë, unë ja kisha... Oh, fire, nuk e për këto muhabete, po shif lepi bythën Ledion Liçës se do e bëj. Na çaj E, lekët e Dion Liçën. Ma mirë një lepi bythën në njojë, ka në privat se sa me bosi ju, kështu gjithë ditë lyp gifte. Pa nuk është prapë i Ti njëjti. ka mundësi, kam 10.000 veta live, jo fire, a shef. A shef sa i vogël je. Po, po, kar. A s'është i njëjti? 10.200 veta live. Ah, Kozak, iluminat, ah. ah. Mirë ka, gjithë më njështë, ka për tjera. Morin, a këpën t'japin i kapës, fusin 200 njerëz të gjepi, i ka fari ka së. Disa keqe ke ti o Kosta, o ti Gres, me qenë në Europë. E rëtë shtinë, nuk qëtë një për shërë. Ka mundësi me pa njerëz rrugën pa PR, vari ka i TikToku. Po, po, fare. Po ti gjo s'ki bo në herë mirë. Me gjo me vetën fri, dy, shoqëni s'ke tre, apo po që të të bëj pa karen. Po të PR vari ka TikToku. Ja qik me robë nëse s'kam bërë më shumë se dy, edhe nëse s'kam rreth më shumë se dy. Ja, ja, e, a Greca, kë ka bë 12 vjet burgë, burë, Po ka bërë 12 vjet burg se është barikariste, jo se ka bërë ai. Po jam a çalë varikari se ka o vlla, ka net ky me lloj lloj horrash në burg këtu. Po ka net me lloj lloj horrash e i ka i shirë. Nënë e motër ka bë më shumë se ty, më shumë se Meti, më shumë se Po vlla, burg ka bëj, po Po ka bërë burg Grecën, se është burg ka barikariste, jo problemer. se ka bërë burg se është në kardërë. Po mi mos po them unë që ka bë burg ky se ka bë burg, për çka ka bë burg, ka bë burg Është 12 vjet barikar, janë për çka ka shumë. bërë burg? Ka bërë burg se është kardërë. Do ti me herë, Ka marrë hakun e njerit, për çka ka bërë burg? Mi ma nuk ka lidhje haku. Rop ka gjyq për atë. Po vllai ka gjyq, ka Ja qifsha ka rob. gjyq për atë policin, policia ka gjyq çka do me bë më Ka tjetër. gjenisit, ka rraf, ka, ka legenos, shumë politik. Ore, ja kam fut karin goj kush ka ardhur, o kar. Leo ti, lejni tani këto, le mos i kallo fir, le mos i Kar, karin goj. Si u dërguaj, si e nxjerri natën, s'ka që i bë Le ma atë. Rop të grece me bë 12 vjet burg o vllai me ça nuk të bie me u taku aty, me rop shtëpie. E di më ky ki dik, kam fol me tem privat, i njeh çunat i din me ka kam nejt, me çuna se në shtëpi kanë frikë nga për ne me emrin këtu në TikTok mirë. Po bisha, ç'a lidhje ka o plak? Kanë frikë nga për ne me emrin, ky e di shumë mirë, kam qenë mi burg me të në Kosovë. Kanë frikë nga për ne me emrin, nuk ka se vinë kapi tu mes Belgjikë, sa këton të rrotullojnë prerë nga bole. Ç'a lidhje ka kjo tash me këtë muhabet që thotë kam bë burg? E ka bë i tjetri burgun për kardërr, jo ti. e. Po mirë më burr, po unë për shembull ti njeh kështu jashtë ty të majnë për qerr për varikars. Unë kam nejt Po vlla për varikar s'majn ty se për ç'është Se ma jam në njeri. burg, ti me shku. Le më burçani tu zi tani me burçia rop, le o fire bro, a ta doni me u zi. Qia ropën, por ka ma ti. Le o grece, bo, le mos u kacmoni me njëri tjetrin. Ka be, ka be, ka be, u treguaj, si si po kot gjasma. Pa i kot ha karin e burgjene i shofer kamioni ka për rrefë. bro. Ka çaj bë gomari i bën Po thesë. qa bë kot se rreta karit atje janë kot, po sikur të ha karin. Qa të bëjt ha karin. Ka be, bën thesë me vesh më Po nuk bo. Më ja qit patllake ta tregoj Sa, unë. e, o kozak, e, isha Ah. ke gjamat, unë edhe po isha ja Aureli, thash unë, ku do punosh ti me Gresën, po ishin një dy vende bosh ke gjamat. Ka tha, kam marrë po me ta për të së me bryll. Ky moderator. Por im nuk të nda. Mbreti i venit, po ku je? Mbreti i venit, po ku je rëp të motra? Po ky meti më me rëp shpjes ka lënë taksixhi pa rrafër. Gjë gjitha shofera kamion. Meti is fest. Është lom, është Po çuna. Po është lom. Po vlla, nuk- Po met, hajde jer pa shko kalamajve, hajde jer, shive ta çmen ka di. Atyra sa për sedër, po sa është lom. Ej, o met, pa shko kalamajve, a ke me bë më në i neshje boksi, rëp. Nuk di vlla, për momentin s'kam asgjë fare. Vetëm A kemi ashirë rëp në i taksixhi rëp, me a thyt komplet klapin. Po Kozak, në momentin s'do të më diçka ty. Unë vetë e mia nuk pi as alkool, as nuk kam drogera, as nuk as nuk jam i degjeneruar. Unë trupi jam. Ty ta fus karin gojë si puna jote i 110. Ziu me firen tek e tek, bish, mu më rref, ziu me firen. Të rref dhe ty, a? Ma është kali mallë burr i ka e din. Po disa frika më burra i më rëp, shish frika cak. Po më thënë ring është i qive modë. Po disa frika ky o shok, bë më janë nxjerr thikën o mami, o mami, o mami. Kisha pas frikë, kisha Më janë nxjerr i thikën Rambo, o mami, o mami, me rëp Po thikën më vlla, Rambo po dorë. ring është me doreza. Vdekshin, rëp ta tregoj unë trupin O aty. kit hakarin, o Po pa. pasha kishën e lashit me i dal me thikë Rambo, jo shtit. Po edhe nja 3-4 burrave Pse mrapa ule këtit. shumë vlla, pse ule shumë? Kujt Ta atë nanë e motrë drun mall me thikë Rambo në dorë ta tregoj unë kalin e O kit madh. hakarin, o fajën. Po mër kar, po hajde jer. Hajde jer. Kali i madh, po kujt po i ha kari për kalin e madh. Si ka palestër vetëm. Oj, shkre. O Kozak ty të rrej me shurë sa pojt, me kar gojë të rrej, nuk e thaj. Po serioz rrigo. Po sa ja fut vrapit më vdek familja rëpt e shtëpisë nuk e ke iden ça Ja vrapi bo. shifsha motrën rrencit e Po familjes. ja shifsha rëpt e shat ket nëse s'ja fut vrapit rëpt se ta nxjerrësh pa klap. Po sha të thënë, si si ke me vrap, ka, ka nik burra e burra, si ke me vrap. Ti je Ka narkoman, nik burra me musteqe, nënë e motrën si ta nxjerrë kokën e ti je kokës. copa narkoman. Si ta zhosh e kërcasin E, plumat, aty çka je a ti? di si brellër, kisha Ej, lashit, deri rëp, nuk sot- ka pill nënë me të kap më arë. Hajde, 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 Oj, na kur? bë kot. Po si e, ngjoj sekond. Oj kur? O shqetësohu një minutë, Oj, valla, kur, mos zë mos shpejt, ofendo do të diçka, kar, diçka ty. po të shaj. Oj kur? Po të ofendoj, Unë valla, kam fol marrë si njerëz. 15 veta, as më kanë marrë O peng, vlla, piku bo, shku vetë bo, goja. o shok, bë mua Do pe ta pa bëj ofendim. Do ta shif O shoku, me ta nxjerr patllakën, a ja fut vrapit. Ti si kiro për tu ndër kontroll do me folë mu. U është i shok i Ti gjeneroj me, të rrëmjesh i tosh me Ja ne. më mrroj karën, qa karën ke, do me u... Do të shajmë këtu tani, a do të shajmë? Se po ke shefër me u sha. A do të shajnë e, se s'ma kari shumë se u shava jeme. Me ku qot kari për Qa kari ke, pra legen muti, unë as po të ofendoj, as... Narkoman karit. Or ti kar, a e tu as po të shaj, as... Or ti debil, a po të ofendoj. A çaj karin. Po pse të vjen i natë, më dha? Qa më marrë ty, na ti e Po digjeneruar. bishe, me ta nxjerr patllakën, jo ty, por çdo kujt i ikën me vrap. Me të gjujt. Kalofshin mirë, jam shumë në shojë. Veç veç fari nuk ikën me nxjerr patllakën. E, jo se 15 vetë se kanë hedhur tokë për metin, e bashkë. Po nuk ka lidhje me grushta, më burse në grushta s'po them gjë unë. Në pluma flas. Kun e ki vra bre ti, kun e ki vra ti o Po kur. nuk vras unë mor burr, nuk jam. Kun e ki rre bre ti. Po nuk merrem me Pa ki rrafja bo as bre me ti, vras. çka ki çka ki bo bre ti. E më na ha karin vari kars për dili jashtë, pyet shirë. Erë pyet shirë muti dili i ka. Para fama kurv. Shifsha gjakin e vllesht. O Met, po mos e shaj me robë, mos u bëj, e o Met, më leje për pak familje. Kurvë se ka lysë kjo malut mu kanë në ka gatë Greca. Po shë ka Greca, në di si është ky. O vlla, po ti e ke e ke pas shok më por thuaj s'du me fol nuk Edhe bën. qa ku shok. pas tani shok, edhe qa ku kush e rrugari për atë. Po mos e shaj me robë, por se keni hangë bukë bashkë. Po qa, ai më të mu këtu? O Met, me rob shtëpie ju kam pa pasha Allahun, mos i jepni konfidenca njëri tjetrit, vlla, mos folni se keni hangër bukë, ndani Se muhabetet. prek, e prek Kosagor, dhe Po prek. zini bë, o, o, Po, fare, qa, ma s'pari, o, kështu po, qa ta është Kështu është ndryshe. Prek. Po shoj, të s'ku më të s'ku më këtu unë se e shoj. Po që më ka zënë medi, Greca, gëm shpejt. Go Greca të thëmë diçka dy fjalë medi edhe nala këtë muhabet. S'du me shajt medi nga robt me t'i gjeneru, sa e çdo live që futu kështu me ul shokun me ju rrit audienca. O, o Met, ta kam thënë gjoj si po, gjoj, ta kam thënë edhe i ditë kur kena qenë live. Unë, Jo, jo. edhe po, o vlla, gjynafën no, e bën dhe nga halli, nuk e bën nga qefi mër burr. Kish nga, nga halli që që thot për ty je vari kash dhe futut me ty live? Po nga halli e bën, e me rob besoj që e Po bën nga si, halli mër. a kësi kësi një, a kësi burra e një nga halli shani dhe rëni prap? Mos e maj pra live ti. Tu ma ke fut mu Mos e baj live, mos rri live vëlla, kur e di që është A u kështu. fut, a, jo, jo, kush ma nis, a u futa me juve dyve? Po, po. Ta nisa unë, po. A, a, a ju fut me atë kohën e fundit, kur jo? Jo, si e fut, po. A di pse? Po, po, po. A di pse në gjo Medin? O Greca, në gjo vëllai, një sekond. Edhe ju Lora, në gjo Medin. Është boll mo, i dul, i dul fytyra, o vëlla. Boll, Kozaku ka marrë fund. boll mo Greca. Intrigant. Se di, o me, unë ta kam thënë ty kur kena qenë live, ta them prap, ti je i drejtë vëlla, me rob shtëpi ta kam thënë. Ata thash në sy të gjithëve ti ke pas hëngër këto intriga, po si ha më se ka ardhur aty kudo. Por që e ke pas shok e hëng bukë më mirë thuj vari kar nuk du me hy më ndaj Si, e po si, ai, hej, hej, o ti shok. A pas mi hongër bukë pra bashkë? Po. Si futet ky thot ky të ha karin. Po mund me që babai më që po të qyr, që të ka çu babai të ka dhënë bukë, nëna ime që ka shtë krevetin. Si? Ka në shtëpi teme, ja, ka, ja kena shku e kena marrë na për kufi, e ka çu babai na për aeroporti, ja ka dhënë nëna ime bukën, edhe ky më mshajt mu ki copa kurvës, ë? Qa ka ndrop të mi ma pak se të këti? Ore ti ki mu, mu ki, qa don ma shumë, di, di, qa don ma shumë se me qa ky ty këtu mrena? Kam bab, kam familje këtu mrena që më, shik- më shikojnë. Një kurvës që i kom dhënë bukë. Vjen më thot mu ki të hakarën, ki të bën kështu, mu më ka rrëth 15 burra, o vëlla. Edhe a di që është, a di që është e mirë, o Greca, do më dhëm të i fund. Unë nuk rri me të hasmin tem, e më mgjyt Luana, sikur ky që rrin. E kanë ka peng, e kanë vënë karin gojë dhe u fut mas dy javëve më hëngër Luana. Unë nuk mu s'u blen as me Luan, as me TikTok, as me milion mu s'u nuk blen. Unë as nuk blen, as nuk shitna, o Grece. Unë kur kam dal, unë kur kom lit, kom lit me pare, o Grece, unë s'kom lit. O me, po është hallë, vëlla, është hallë për Zotin është hallë mër burr. Po me vërtet o, a me vërtet ja ka fut ja ka fut Salvatorin të bëj tha. Nuk e di, po, du me thonë diçka fajer ty. Ky bën shumë gabime, ky shumë gabime bën. Hajde thu Medi e shaj, jo e shaj Medi. Ja ardh me E shaj. sa vera. Sa ka ndodhur? Ja, E shaj. Medi me Kozakun. Pa të jemi atë për se Kozaku është i jonë, me kena shoh. Pa, jo, ky nuk, i jemi është djalë jem, o, o, Haver, ky nuk është i joni. Pse se të nuk më ofendon ti mua Haver tani? O, pse se nuk ofendon? Po s'to ofendoj. Olsi s'o ofendon asnjëherë kur Olsi Jo, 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 e qysh fajer, unë e fut në rrisi njeri, ky do ti... Po, hej, o djem, a di kush është të fol keq Kozaku, vlla? Njeri ma i degenerum që ka pjell nona shqiptare pej pidhi. Me ardhë me mu, unë e rri si rob, unë e vi si me, si me rob me rejt me juve. Aj të fut intriga. Rri o vlla, ka ra audienca, rri thith e karin fajerit, grecës, ti këti, si i bo cop cop. S'ka më. Ike për lesh. Ike me lesh, o vlla. Ike. Lera, mos atë greca kështu, ai këtu, ky kështu, ai kështu, ai ky kështu, dhe pra futet me juve, kurva. Unë se rruj karin me ti për TikTok, inshallah më shilet nesër. O plak, unë e di për këtë ta thashë duhesh me e kuptu mër burr, se ti A, nuk po e se na çane kaj, ti e di e Po kina po, me kjo kaj. pill, o barikarisë shumë, mbyll Po shirë. po, ti tani ke hapsoj 20 vjeç na çave kaj, ti ti ti. Ti o rrokari, o kar, ti Po, ke kur ke rajon dalë ti o na çave kar. kar. Kur ke dalë ti ke lënë makinën Po, ti utet atë qifsha familje, po. Tona, po rrimë na çaj kari. Kështu që, Nuk e dini si jam. e kështu që, a du të mbyll gojën, Lere se ti Po Meto. A është intrigant Kozaku, më vdek familje mu më ka thonë një. Po vlla, nga është ato që ka intrigant, ndodhur. është me për TikTok, a të specifikon ta qifsha familje, që ma numrin? Kush këshave? Jo, jo, një tjetër këto. Si si boki bërqak, kurva, është ki ka shabe. Ma kurva, djalë që Po jo, po se me Kozakun, këtë gjithë kohë, se s'është për s'ka në ke shabe. Nuk është puna, është boll, mo, o, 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 olc, boll është, rri si rob. Po mirë se ka bo dhe ai e shton dozën, po s'bo me kalu kur e shef që s'ke terezi. A më çdo ditë, o, olc, po çdo ditë më vlla. E bo shumë. Nane e motër për në Tiranën e di që e ka po skemin, ki që e ka thjenë në Tiranë. Unë ma ka thonë Robi. Ole, e di se ma ka bo skemën, e di se më ka tregu edhe qa njerëz tjerë, o vlla. Nanën vdek të familjes po ta them emrin, po një nga ato që kanë kanë kanolla janë ngjarja, ka thonë se Kozaku ka pas hile. S'po ta Ore, them e emrin. di, o, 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 fajer, e di, o vlla. O, rob të motët, më shkofsha burg nesër, mos më pafshit mua në TikTok vetëm na për burg ta dini që jam gjithë jetën nëse të rrejnë. Ka thonë vetë Robi, se Kozaku ka pas hile. Ore, e di që ka pas, e di. Ti ja the tash i qive, be, e zgjodhe hallin, i qive ro, bravo. Sa më po ndjema se Kozaku dihet që është intrigant. Po jo ma, jo ma, ojtë sa verë, boll ma. Tira po bish, çfarë do të thonë prem besë me të rarë, se çi motë. Ju, ju kanë marrë sysh, sa ju kanë patë katër, thanë, Ore, nuk du me sha, o, ojtë, se ma iki trunin, ojtë. pa s'bo me shajti atëherë, përse. Po s'bon, ojtë, se më shiti goja, po kjo është djali i keq. Kjo më bjen mu deri në atë mënyrë për me sha, unë i thëm, mos lem rahat, o vlla. Më le rahat, lutem. O goza, kur thot robi, boll i herë, dy herë, boll, stop. Boll, Asa lem ka rahat, më vlla. po, ja freks jo këne janë e varikaj. Qa këtu ma beta, më vlla. Ti, ti e ofendon një djalë që ki hangër, ke pi, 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 pi nanës teme, vlla, ki flejt në shtëpi teme, ma djalë legen. Ora po çuna, shkoni për 5000 vjet. S'vjet, s'vjet turp. Po fare, mos qeshti se fare, se ti varikari qeshti, ti që i pari, ti që i pari që the fute Medin tallim karin, mos bëj si byth qirtësh. Ja, atje shaj me robe me motra, vjen. Shaje me rob me fis, shaje. Shaje. Je, me rob shtëpi jo me vdek Ore, familja ojtë, të rrejt. s'vjet turp, mu kap, mu sha, ma, ti kuptu, ojtë. Jo, be, o be, të rri mirë, përse jam qetë tjetër. Jo, më vëlla, po më vjej nat, po më vjej nat, nuk don me rrit audiencë, kapet me mu. Po, ma më vëlla, rri mirë. Rri mirë, më vëlla. Je cop cop, bo nuk je në Gjibuti, thy dinona, ti je në hall, jo une. Ju jeni krejt mirë me audiencë, a ka me cop cop. O Med, për zotin kur qetësohesh ti ta kuptosh të që të kam thënë unë tash, me rob shtëpi është Ore, mall o vlla, qetësina, mall. po Greca, po boll, Për më zotin kur vëlla. qetësohesh, shiko, me jam beso do më thush a ke drejtë a s'ke drejtë. O plak, ti nuk e di çfarë do të thotë për shembull ti jesh në punë, ti jesh në punë, ti thot pronari, sot je i pushum, do shku për punë, thot je i pushum. E mendon që do marrësh as rrogë, as i gjë, as kështu. E do do thush, o unë i do kapësh do fshish tavolinat kot kot gjasme aman merr në punë. E çfarë do thush për këtë Ti që ka ra s'ke po shko. O, o, o Greca. Çfarë do thush si ka ra audienca atij gjashtë? Jo e ka ra audienca plak, e ka punë po them edhe e kupton çfarë them. Ai si Kozaku, Medi hyn TikTok për metal karin. Medi hyn TikTok se është i drejt, nuk i të presi Luan. Kurse unë për shembull, po thot Medi Medi, futu po Luan, po sa le ka plaku Medi të futë si. E kupton? A do folim drejt tash? Me më thënë Medi mu të dëgjoj Luan, thuj fluturon gomari, o i shi rob dhe fluturon dhe lopë me dëgjoj. O, usë. Media budall. Na bona follow, shkruajmë tani. Ku të qot kari? Me trupin që ka Medi, me lek që ka Medi, e ka famën, s'ka nevojë për në TikTok, i kap super kardinal pidha, rëp e modë bëj jetë luksi. O, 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 faj, unë e futim këtu vëlla jam, jam stërvit, jam palestër tame, vëlla, këtë e jami është. Ua, po. Që, që, çka është e jami, a, o ti shok. Medi ka bërë dhe muzikë. Që, këtu e kam temën, pi këtu, A John All Fire. ja, Ka bërë dhe muzikë Medi. ja, Ja, rëp, në Zvicrës. pi E ke këtu, dëgjuar muzikë, ka bërë dhe muzikë. pi këtu, do fire. Unë e futëm me tallë me dikarse në pi këtu, pi këtu dal, në shpi, në shpi tonë tjetra, o, o ti shok. A kuptum? E del, bëdha kozakut, e ma bon mu të fortin kozaku. Imagjino kush? Imagjino. Ajo vjen mu turp, po vlla. Se ka, ka nejt me babën tem, ka nejt me nanën tem, e kena respektu. Pse u mul poshtë para shokëve, po vlla? Pse? Qa të kom bo keq më shumë? Qa? Qa të kom bo në keq? Po, ver, ha, do me fut në i lojë, se po të shoh, se po e shoh si. Jo, jo, po ashtu të Sami, me u fut, deshte me u fut dritare, po s'di si këtu ka që futet, Se jemi I pranoj e lojën, ha? Pranoj lojën se e fut. Nuk futet kaçe, E fut, e fut, po futëm dritarë, tani, se të më dhap loja. si kaçe? Po futë për atë që e kërkesën. Po, po, du të më fut, po ta nis kërkesën. Kaçe, Tash kaçe. A dy ta qifsha familjen identifikon. Shkruajmë privat po s'ti qiva dek ty në pell. A i ka me çan merresh me njerëz se po sharri tu marrë me. Ja më vlla se ky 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 është djali i keq, ta ik trunin, ai të kuptu. Ja, po se i nis leku i hakari me për 500 euro, po. O vlla se rruj me jo për të si për një për një për një për një. E gjon Havero. E gjon që më vetesh të bë Havero. Ja, po thot njëri, thy, po thy, ajo aty thot që 500 euro, si. Ai është të usha me rob, ai thot ku ja hakari, thot e nise i 500, që ka hallit kapi 500. Si rron, legja, s'u dusha një Jo. euro. Tu ushajt. Po pra, i do Jo prit me për rob, si 500. qa intrigandi ja mor, po. Si janë zit, po mirë mos e i tha pa dashje, gjak qim. Ai nuk i tha qifsha fisin anë jo. Le mos përmend muhabet o Greca, lutem më vlla, le. S'du mu sha. Që, po i rrezik që këto kohë të fundit të gres. Për pak të na merresh ngojën e gjithë. Po çka si e madhe. Se të ka hy çik bytha qefti, rrite atje te, te rruga bythqimave. Nëse do ta hash, do ta hash kokë kokën. Po që kozak me mu të lutem lem veç rahat. Lutem kozak veç lem rahat, në punë të mia, në hallet të mia. Këshyr djem të tu. Këshyr djem të tu, këshyr shpin tane, vetëm mu lem rahat. Gjash lule o çuna, gjash lule, gjash lule, gjash lule, gjash lule, gjash lule. Unë s'jam të kuptu o usë ty. O ti ti kam, s'jam të kuptu vëlla ti që e ka të Ja, a fiksu vorë s'po fut dot samin. Po, po, s'e kuptoj do, s'e marr vesh. S'e marr vesh. Ej, po ti tu shkruaj TikTokut. Jam të kuptuar ti A mund ta bëj me pesë venet? Jo, jo, se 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 po më thotë hiq lojën, vlla, po nuk e pranot as me lojën shumë, do të qenë. O Sem, hajde futu këtu o Sem. Hajde futu këtu, rrim të dy ngushtë. Duhet me qenë dy veta më duket, o vlla, se ka që s'futet. Po, dy veta. Vjen i natë, më thot, vjen i natë dikur. Vjen i natë, o, o njerëz, se unë nuk... A i don me dal mirë para fajrit, para grezës, e, a pa e shajta. Po jo, are, para meja, jo, se ne jena shokë, pse të unë të bëj figure. Po çfarë shoki je? Një para publikut e. Po Berlin s'futet, më vlla, se Çfarë shoku më vlla? Po ku e ki ato di shokë grece? Për një Mirë, luan okej, kam Po kam nejtur atë vllai, kam shku te shtëpia, kam E për e shtypa ose fus, o vlla. Kene ne ke madhe, po shpirtë të madhe të nxjerrën prej ti pari ti. Ore, dakord, ore, dakord, se ça bën ai Futun në dritare. Use valla pasha familjen s'pe di kush je. Dili çik se na çave karti ty i çik sami. Ara Kujt i dili thua? po se më i vogël i rrët kart, dili çik ty e sami. Kujt i thu? Kush është më i vogël o varikari, se je më i madh se unë ti? 31 jam unë. Betohu që ke bë 31. Në rrugë shtëpi bëj gurrik. Uaj, bëke dy mur pa, dy mur Mos para ne meje. veç më i vogël kam 4000 vet në live varikar, nuk shihut Ma më. plasi karin e se keti 4000 vet, se jemi s'vjen për audiencë, o varikar. Ti do Se jemi shikë s'vjen për live. audiencë, o kar. Ajo e burrë të shin mosh do të presim ne ty kar dalësh ti ezë apo ti kar. Prisha pa lojën. Prisha Ti live. pa futun në dritare, se futun në Ja, se i ky ma vonë, hajt prishi çik lojë. E, e di si është puna Fire? Po se kur ta fusi blok të shiu ty se na çave karin ti ne. E është ma vonë. Ku rri do pa fajën, ti po lemë, s'po. Për kokë vllai, pasha Allah jam të fut blok, për kokë familjes. Ku je? As e bre po, as e bre i thonë S'bë mër vlla blok. Isha kurrë. Pret burri 50-60 vjeç ti të Valla, valla, s'po të kuptoj valla, shkruaj privat edhe sqaroni valla. Po, më bra, zë, se Valla ta folim. S'po kuptoj beni Ku tam. bëhet blok mër varikarisë muti? As i të çojmë pastaj po ha ikën i dilën. Një sekond. Na preku boli thotë. Po po na preku me vërtet. Se na boni bllok. E djali i keq, vetëm të sharrën rob. Inshallah marrë të në zot. Jo më pa e kemi live, se do të shkruajt. Po çfarë adrese kanë hap? O të tallë me ty më se nuk ka kokën live, a 1000 vet ka, 1000 ish nafto. Ah, më shumë gjithë. Sa kare. O më rojtë, më nuk është më vlla mira e ver me t'ullën ty këtu para njerëzve. më. Jo, vlla, a ke a ke a ke ri a ke a ke ri atje në Zvicër? Jo. Po Manigrand, a ke? Western Union. A me mesoj një nisi, s'ka gjë. Ti Po isha ka në modër, por se s'jam pa lekë, shefi, kam sa në modër. Kam sa herë, shefi. Po vlla, që dritare të më bolla, të më ngjon dy veta ndryshe se s'bën ndryshe. Po prano më usër, po ta nisi vlla, po s'po të bën me ta nisë o usër. A lokali pjena sëndër, kështu a ku po mis. Po ta nisi ftesën, po s'po të bën me ta dush ma pranu o vlla. Banëm follow shpejt. E, atë ka fullor o haver ai. Po më vlla, po s'bo treshe, po jo. Po futi çik ne o sa male ti se fuson. Ka ndonjë me future. Sa më bë kryeministrin. Kryeministrin e TikTokut. Po dritare, po duhet me qenë vetëm dy veta ashtu se s'bo ndryshe. Po më rëp shtëpi po më po, po s'ti vazhdi s'ka. Jo, jo, Olc bën. Po s'bo në kur dritare ty. Them atë të unë ta nisi ftesën. Vajti ta prano ti më por vajti se na s'ka s'ka. Po çfarë thënë këta bëjnë më vlla? Si bën vlla, unë s'kam hyrë ndonjëherë katëshe në dritare ashtu. Ta si këta është vu si pse s'pi bën. Jo vlla, mos më bën vlla kurrë ashtu. Po haver, tu në të bojnë follow gjithë, se tani je mirë me audiencë. Ja ta Jo, çoj. kam plot. Ha çoj e ti. Ta shohim. Je po Ore, çia. thuhet, po. Je, ajo sa i gëzush, isha para dy dish, 500 ato çek, 500 çek Santiliano, do ti si serdhi as si lek. O është është qëllim, po s'bon, o vlla. Ore bon, o Olc, bon gjo vllajn. Po shife, o vlla, se na fiksu. Ore të ma nise mu, Po ty, me të vinë tonë, o vlla, me të vinë tonë. unë e shtyp, po shoh s'bon. Ose me shpejt unë të nis më ftesën mu. O, o, Ja, mos kem drejt që ka këtë meti o më lali, një qi rëp të togë. Jo, po, unë po e shtyp. Po rrit të respekt, mos me ik fare për respekt juj, po unë të hym TikTok çaj kaj me miledine, Unë e qa leku ka shok ato makina gjithë i djalë, si më nga si gjo me Zvicër i shirë, si gjysmën e Zvicrës e shirë. S'bo tre, o vlla, vetëm dy. Ore më ko më unë e kozakun nuk dalun, më vlla, hajde dalun, hajde. Ore djem, gjoni shpejt, unë kozakun e kam Hajde se po temin. dalun, futu me ta, futu ju me ta. Keq i mirë është i jemi, o njerëz, kështu që unë prap nuk e nuk e nuk e nuk e Njëra shok me njëri tjetër, po s'bon. Ja më vlla, po nuk bën ashtu më Olc, nuk bën. Ka i ka jo mot, më u shajt, vlla, tani o puna me kalu mirë, Po për ato vlla, bën ai gjë tjetër vlla. Rri mërë a dala po ti ikën, që të bëj? A dale Po po të rri. Po ti Po jo se s'po shkru mua, jo shok s'është. Këtu, këtu është dikon. Se e shoh vini dul. Ose në nisin. Problem më shumë se kryeministri do veni na kupton mu fut. Këtu në po dal Olc, prite. Qa të bëj, çuna, dala po ti iki. A dale po ti ki. Ja, fu, ja, shi tani, tani bo direkt, se. Ja, inshallah po mirë. Ma, do kap në herë për ki shi modër. Po nuk bo, vetëm dyshe bo, por se s'ka shans. Unë e shtyp po s'bote. Ku është Medi? A erdhi Medi? Po futë për atë në dritare, ti pastaj fut medin. Erdha thrasme. Marë burri me nej lek, hajde budalloj, hajde. Po si jep kush leko bisha, do të me qenë gujosh si lezetshëm se ti marr do të jesh pak shik ka kresa ka lënë origjinë 900 nafte. Ti dha lekët Semi, ai Semi, ti dha lekët ai Medi. Mos marr vlla fare, ai vetë thara, si ka mundësi. Asaj as ky tjetri Meti, që mashtrus është më bro. Bo bo burri për 500 euro, unë unë 800 700 euro kam, po më ja thonë ajo ti jap jap ja qiro. Ka si kari, fiks e fik jam. A si lloj legu, vetën e vetë tregojnë. Po i se s'merrem mua me to fare. A që do ministri se s'ka nevojë me më thonë mu, mos më thojë mos e kam për ta digjeneru në live. Çfarë do po të më? Qa, Si? Kush e? ku di unë unë, ku di unë çam sham shumë që më kanë bërë lëngë shumë, vlla. Kështu është kur s'merr vesh. Goli adresën e madhe. Këtu e kam adresën. Ma e ke atë për sa e ke. E kam loni është. Ma e ke të Haverit 44. E ki, Po është po. e kam rritë edhe këtë sa dush. Po e hatë sër për se s'ka lidhje se po Po Medi ka iku Medi. Ja fusi me di shapa qatë 500 shumë. Nuk bën o vlla. As tu nuk janë. Olca, pe thish me se... Ala gresë, sa që... Si edhe është Po ka që është. Faleminderit. Një seven up edhe i ujë. A nuk të bllokoj ky fire ty? Ej, a se erdhi Semi me ja marr karin gojti? Po 63 pas qa kush më Marcel. Gare, pederas, mos ma ço live me blutqirë. I gara vari kari se si baj kuj kari ngojën e gujor se ty të ka dalë nami, ka thonë që që emrin tatë të Kosovë ka përnem për gujor sa. Ka përnem emrin tim. Po ka thonë, ai, ai Sami më ka thonë para 3 Ja, javë. jep vipi dhe sekund. Ta duhet i ka thonë s'du gjo. Sa i kur thënë në publik e ma fjalën rëp një kërku, e kisha kap matë qakari, si si thoshë bje një dhe të tjerë. Të bokon si beset. Hej të bo mërë vlla, se më keni bërë lamsh. Jam njoni i ka dhe njoni këte. Ku di unë Medi, është legjend. Ne po se kishim mirë këtë Grecën të adhëm karin apo. S'vjen Greca më mërzit. Po, ja pun ka ajo, burë se rri me 500 veti, për ne vjen e se se zjo për ne burë të mirë, jo ke ne. Ka lënë origjini pas e 500 vetë, se një kush mo. Jam kërkim pidh motrës tënde, qifsha motrën pidh, qifsha rëp. I këti perasë se qiva rëp pidh, ta qiva pidhën e motrës. E një rëp qima këto adresa femnash pidh motra, jen kërkim, pidhi motrës tate, qifsha rëp. Hy qifsha fisit. Dini jashtë hajde tash i hy qiva rëp, keni gjumë. E ju bëj thirrje mi, ministres arsimit ose ministrit të arsimit, ju qiva rëp, mos bëni më pushim për kalamajt, ashtu në diel bëni u shkollë. Se na kanë qa karin, ka një javë pushim të na kanë rrujt karin me komente, laka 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 laka. Qa u bo me Klevin, na doli nga spitali. Po, mirë është, mirë është. Ka ka një gjë se ka shpirtin e fortë, po. Për ballon e qim modën. Si mirë flokët. E po çfarë Barcelona mirë? Mirë, që ke fik fare. Dhe ja fali, ja fali, ja fali. Që? Jo, jam të fol me vetë vetin këtu. Ja ne mos i shkruaj mua ne çuna që e 500 se ço vet po deshim ma çu. Ajre, fare, ti po mos mbaj trikan, të gjej 500, po gjej 500. Po jo, është shkruaj do po i shkruajnë ne thënë aty. Interesant, kur ku të mund të direkt që e 500. Po Olc, o fajr ika vëlla të bëj stërvitje edhe Nina se ma ma prishi turin ai. Hajde, ju rrit zoti apo. Da bësh se s'bën, ha? Jo se the për në 500 ishin. Do shkoj të çeka nuk shkoj në zemër vllajt. Ma të rrafi e tek e tek fare. Ma të vaj le. Të mra floku të merr për shtëpi. I ke për leshët e ti fare u plake. Sa vjeç je fare ti? 30, ora mos e prishi ky gjeli mua, mos e prishi. 30 vjeç je? Ha. Që ke vogël ti? Po sa kujtova ti? Thash një, një, një mosha ime. Sa je ti, je 35? 36. Bëfshi qenë pa mirë. No, pse edhe ti ishe. E kupton ti o Gresa jo vllai? Mi ble semi kam të reja o dak. Puc Mi me ble të rrota. reja jo Grec. Puc me rrota. Ja rob çali Mi pirë. ble të reja i që i Burri. motrës. Ej, o o o Kam të Gresa. reja. Imagjino bab kalamajsh me bo kështu. Po bablo, pse ke inati ja? E, po sa ka ti aty? Po çfarë lidhje Imagjino ka bab me të, dy po dy. se them ashtu. Po Po sa më është ka të parë, më pa ne të lidhëm. Cilin ka ti e kozak? Vetëm ke kapi. Ka të parë, ka të dytë. rë. A zo i edhe më dhonë. Rë varë me idhëm direkt. A do me më hedh ti? Ja rob të Gresa, e ngjonë. Jo, se rëp të motra është, është njashtë, 6 metra rëp. Po nuk hidhet gazi e burr pa thot gati për Ka shaka. gjo me dy ka. Por me thënë ai hidhu Kush nuk hidhem, hidhet? them, o bish. Thuj thot hidh. Thot semi hidhu hidhem. Rëp i thanë sa mi thash na shaj këtë, këtë na shan dhe për live. Ja më puta, sa puta vaje. Po të Jo, nuk shaj na njerëz, nuk shaj njerëz. Po, po Ne ti shaj thot sa. njerëz nuk shajmë, po. Jo, po po ti thot mos hy live për shembull nuk hy. Po për çajt jo. Ky ky Rëp ky i ky. thanë të treve na Po shan. më thot semi nuk shumë muhabete, shumë. S'merret semi me këto gjëra. Unë e respektoj për gjëna, a shumë ka respektuar, Po respektoj. themi, po po them dikush e gjumë, po Hey Rosa, thank you Rosa. Po, jo më bishë se më kanë kanë gjujt Jul Cezari, Semi, Big Mani, këto njerëz kanë suportu Po, fort. po, vlla, si mund me thon hullu mune. Rroft edhe ti hidhesh o sem, o ti metër, Po me, për në për në një që e do shumë. Po që po bënin këtë Ti moment. respekton. Okej, a do me pyet, a do me të pyet diçka pron ty? Si jo, jo, si ket ket, si krijove ti ashtë dashuri për Semin? Më ka gjujt shumë lekë o, o ti bablok edhe. Ah, për të leku, jo të respekti. Po lekë kush gjujt lekë, sa të japin 5000 lekë borxh. Thuj e ne respektoj, thuj. Po të bishe, e respektoj sepse më më ka respektu shumë valla, më ka gjujt lek pa funër. Edhe jam i detyruar më bishe që me respektu në maksimum atë. Respekti, Dakor. respekti. Tani o, o Meto, a na ke dhënë dhe ti lek më dha, atë kena respektu dhe ty më shumë. Po ti respektoj Ah. një herë veten e jo mu o kar. O vllajm, kur na ke dhënë lek ti, a të kena respektu, edhe O ty Serbi, më ça ke kena thënë. respektu ti si i bore dy lek në xhep, do që më vra dhe Po më bishë rë për herë të kena respektu, edhe kur kena bë lek prap të kena respektu, edhe ty. Ta drejtë Kozak ti e ke ke respektu, e ke pre në pesë dhe ke zërë në brit. Kush e kam pre, po më vdekshin dy çunat nëse unë e kam pre në herë mbeskë. Për kokë dy kalamajve, asnjonin. Unë kam informacion, nënë mos ti e ke e ke Ata çuna që presin njerëz mbes ja u shisha rë pill ku i kanë. Te sherri që ka ndodhur ti ti e ke pre nënë mos e ke zërë. Jo, po jo, po ta kisha pre unë te sherri, ja ku të E se po hapi atë muhabete por po lever. Jo, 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 rë vle ta hapi, rë te sherri ku Po të se jo, ti por fol mos ky hapi mua. këtë muhabete, po leje tash. Nuk është Rë te hapi muhabetin, mos jam i Po s'kemi pastër. që e ke prum Tiranë, rëp që e ke fut e ke po. Jo, jo, ka ardhë vetë kjo kisha, ka ardhë vetë. Ama me të folë. E vën sikletë tash e burra. Jo, jo, s'ka sikletë, rë, folë me të. Ka sikletë por se tjetrit i ka ndodhur Po jam, po jo, më burr, Mua pa shërobi keqësi, burr po vetë, më burr se mes të çdo ka kujt i ndodh ajo, burr se të gjithë Shërobin mes. gjithë jena gjujt o bablok, qa jena këtu, të gjithë jena gjujt në një herë. Edhe në njoni që që menoti e grecët që nuk është gjujt në një herë, dhe ai është gjujt por nuk e di ti. Ore po, po pse më bën muhabetin e burr leje varika. Po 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 robi vet këtu që ka qenë kthim i kësaj gjoje. po, Rëpte e motra ja ku e ke metin, prezent qofse unë kam pas lidhje, a kam Medi, se Medi, Medi ra viktimun, nuk e di. Dek familja po ta thon pras po ta pranoj me emrin atë noisit, atë stres, të ku diun, po vet kanë thënë se Kozaku ka hilën e punë. Më vdekshin dy që që të thëmë, po për më vdekshin dy kalamaj, në qofse kam hije unë, Po bablok. të qoftë në burg, Po, e- mos po në tash qofse ku për burgut. Po unë pas vetë çunat e burr tani se ç'a thonë njerëzit mbrapa krave është tjetër gjë. Dhe koza thu që kushdo që është TikTok pa përjashtim gjithë janë gjujt gjithë gjithë gjithë. Po pa blok, janë gjujt burra e burra më vllai, po nuk dim gjë Ore ne. që janë gjujt po, pa thu janë gjujt gjithë gjithë. Janë quajtur ose janë 200. Po janë gjujt më zemra ku ka njeri që s'është gjujt në këtë tokë, o vlla, po ishe prej njëshi Ata je them një që gjujt. s'është gjujt. Ha, Aleksi se ka gjujt njeri. As privat, as Aleksi, po më bishe po, edhe Aleksi mund të ketë bërë ndonjëherë ndonjë sherr që nuk e dim ne. flasim sherr për arsye TikToku se sherr janë asë. Ah, jo, jo, unë Ja, Po, pra kështu shë, po di, po pra kush ka shë, rob që s'është jo, gjujt? rëp, s'është gjujt, rëp, veç Aleksi, rëp. Edhe Semi, bish, është i pak gjujtshëm, kur nuk gjuhet ai, vëlla. Ta pjesa më ka pse mësemja me skor.